Ky është efektivi policis Alkid Ndreu, specialisti policis rrugore dhe antari Komisionit të Gjobave në varësi të drejtorisë policisë të Tiranës. A ju arestua në flagrancë një ditë më parë nga kolegët e tij të agjensisë mbikëqyrjes policore me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Të dhënat e agjensisë tregojnë se 47-vjeçari ka përfituar një shumë prej 70.000 lekësh përmes një sekseri me qëllim për t'i dhënë patentër një qytetareje, të cilën policia ja kishte bllokuar për një afat 3 mujor. Më datën 24 nëntor, qytetares ju bllokua leja e drejtimit për shkelje rrugore. Sipas procedurave, patentën do të mund ta merrte më datën 17 shkurt të vitit 2023, por për ta rimarrë më herët kishte ndërmjetësuar me shtetasin Eduard Saka, i cili me anë të njohjeve të tij në polici kishte arritur ta rimerrte. Për këtë arsye ndaj tij rëndon akuza e korrupsionit pasiv dhe ushtrimi ndikimit tek personat me funksione publike. Në gjendje të lirë, por që do të përballet me të njëjtat akuza, ndodhet edhe qytetarja me iniciale BD.